Rreth një muaj e gjysmë pas ngjarjes së ndodhur në fshatin Banjskë larg Mitrovicës, gjithnjë më shpesh nga autoritetet më të larta në Kosovë, po artikulohet se pas këtij sulmi terrorist fshihet i ashtuquajturi klani i Novi Sadit. Ky klan, i lidhur me rangjet më të larta të politikës në Serbi, renditet si një ndër më të rrezikshmit në të gjithë Ballkanin, ndoshta edhe më tej. Të dhënat janë të pakta, kjo sepse hetimet vijojnë, por gjurmët të çojnë pikërisht te ky grup, ku bëjnë pjesë disa ndër figurat më famkeqe të krimit, politikës dhe ekstremizmit nacionalist, me degëzime të shtrira në të gjithë rajonin, jo vetëm në Serbi. Por çfarë është klani Novi Sadit? Kush janë krerët e tij? Si u përfshin ata në ngjarjen e ndodhur në Banjska? Do të hym në thellësi të kësaj historie për të sjellë të vërteta dhe fakte të forta. Jemi rikthyer në fshatin Banjskë për të ngritur këtu në vend ngjarje të gjithë historinë e këtij grupi, lidhjet e rëndësishme, projektin, drejtuesit dhe synimet e tyre. Këtu ndodhi pjesa e dukshme, por fijet shkojnë tjetër kund, shumë më thellë. Pikërisht ato fije do të ndjekim. Në 24 shtator, grupi terrorist, siç u dokumentua përmes filmimeve nga ajri, drejtoi në terren nga Milan Radojičić, nënkryetari i partisë Lista Serbe dhe një ndër njerëzit më të fuqishëm me pushtet politik dhe ekonomik në veriun e Kosovës. Bashkëpunëtori i tij më i ngushtë, i cili siç është provuar, do të përfshihej gjithashtu në aksion, është Zvonko Veselinović, lindur në Mitrovicë, një tjetër personazh i botës së rëndësishme, me influencë të fortë deri në Beogradin zyrtar. Por si lidhen këto dy figura, të renditur në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara dhe Britanikëve, me klanin e Novi Sadit? Klani i Novi Sadit fillon me ardhen e pushtet të Miloš Vučevićit në si kryetari i Novi Sadit në shtator të vitit 2012. Karakteristikë e këtij klani kriminal është se është rritur së bashku me disa kriminalë të njoftur. Për shembull, një ndër ata është Zvonko Veselinoviçi. Miloš Vučević për tre mandate u zgjodh në krye të komunës së madhe të Novi Sadit deri në tetorin e vitit 2022, kur u emërua ministër i mbrojtjes në Republikën e Serbisë. Ai konsiderohet si një ndër njerëzit më të afërt të Aleksandr Vučić, madje shpesh katapultohet si pasuesi natyral i tij. Siç është përmendur jo pak, përfshirë në disa media serbe, një pjesë ngjitjes dhe suksesit të Miloš Vučević ka për arsye edhe lidhjen e tij të fortë me Andrej Vučić, vëllai i presidentit të Serbisë, por edhe Zvonko Veselinović, biznesmeni i shumë përfolur i lëvizjeve ekstreme e kriminale në veri të Kosovës. Raporti i tyre, i Miloš Vučevićit dhe Zvonko Veselinovićit, është raport shumë i ngushtë. Zvonko Veselinovići i ka ndihmuar Vučevićit që të vinë në zgjedhje,
që të vinë në pushtet përmes përmes zgjedhjeve për pushtetin lokal në Novi Sad, ndërkohë që Vučević e ka shpërblimit të ndër të majmë në vazhdimësi dhe si duket edhe së fundi me një të ndër 10 milionësh për disa punime të ndërtimi në qendër të Novi Sadit. Lidhja e krijuar me këtë bashkëpunim fare të hapur mes Zvonko Veselinović, Andrej Vučić dhe Miloš Vučević ka vjuar edhe më e fort me emrimin e këtij fundit ministër i mbrojtjes rreth një vit më parë. Sipas të dhënave, kjo është vetëm një pjesë e bërthamës të atij që po njihet tashmë gjerësisht si klani i Novi Sadit, sepse dëgzimet e tij janë shumë të shtrira në botën e pushtetit dhe krimit në Serbi e verit Kosovës. Kjo është një rrjet kompleks kriminal. Fillimisht figurë e njoftën atje ka qenë Zvonko Veselinovići, por nuk duhet ta përjashtojmë edhe Andrej Vučićin, vllahun Aleksandar Vučićin, ndikimi i cilit ka qenë shumë i madh në Novi Sad. Me një farë forme, Andrej Vučići dhe Zvonko Veselinovići i kanë pas punët e ndara. Cila është struktura e këtij grupi? Si funksiononte? Çfarë të dhënash kemi për ta? Do të shohim se si politika, krimi organizuar dhe nacionalizmi ekstrem ngatrohen fort mes tyre. Zvonko Veselinović ka drejtuar pjesën e nën tokës, lidhjet e errta dhe kriminale. Andrej Vučić, vëllai Aleksandar Vučić, ka luajtur fijet politike. Njeriu i tyre i zgjedhur është Miloš Vučević, ish kryetari Novi Sadit dhe aktualisht një ndër njerëzit me ndikimin më të madh politik në Serbi. Këto akuza janë artikuluar disa herë nga deputetë të ndryshëm deri në kuvendin e Serbisë, por lidhjet dyshohet se shkojnë edhe më tej. Vučevićin, ministrin aktual të mbrojtjes, dhe Vučićin, presidentin e Serbisë, i bashkon projekti nacionalist, ambicjet e një farloj imperializmi regional, këta lidhen për idin e krijimit të botës sërbe. Mund të themi se klani i Novi Sadit është më i madhë se klani i Zemunit, jo e ka zavendësu, po mund të themi se e ka tjetërsu dhe e ka futë në mbrendësinë e saj. Tradicionalisht, pushtetin Serbi i ka përdor kriminelet që t'i kryen punët e pista në të gjitha luftrat balkanike. Me një farë forme, pushtetin Serbi ka shty kriminelet që të kryjnë punë të pista, ndërko që i ka shpërblim me paprekshmëri dhe me tender të cilat i kanë fuqizuar ekonomikisht. Mund të themi lirisht se është një lloj Wagner në variantin e Serbisë, një strukturë cila përpos që merret me jetën kriminale, dyshohet se merret edhe me aktivitete terroriste, ka një brenda saj persona të cilët kanë qenë pjesë e ushtrisë, për shembull vetë ministri i mbrojtjes aktual është pjesë e këtij grupi dhe po ashtu është marrë me jetën ushtarake. Besohet që ka mbrendësinë e saj dy kolonel dhe një general. Krijimi i një grupi të tillë ku përfshihen politikanë, njerëz të krimit e ish ushtarak, që qëndrojnë sipas autoriteteve të Kosovës pas sulmit në Banjsk, nuk do të ishte i ri për mënyrën e organizimit shtetëror në Serbi. Edhe më parë, grupet paramilitare të përdorura gjerësisht gjatë luftrave në Kroaci, Bosnjë e më pas Kosovë, siç është dokumentuar, përbëheshin nga një bosh të njëjtë. Jo më kot, në mediat e ndryshme gjithnjë e më gjerësisht, Zvonko Veselinović po identifikohet me nofkën Arkani i Ri. Edhe klani i famkeq i Zemunit, që dyshohet se është shkrirë në brëndësinë e klanit aktual të Novi Sadit, kishte një përbërje të tillë mes ushtarakëve e njerëzve të krimit, të cilët u përfshin plotësisht në jetën politike të Serbisë deri në vrasjen në vitin 2003 të kryeministrit të kohës Zoran Gjinjic. Siç dihet, grupi terrorist i Banjskës u stërvit, u mbështet dhe u armatos në
kazermat ushtarake të ushtrisë, të forcave të armatosura të Serbisë, ne dim që për të hyrë në ato kazerma, duhet leje, duhet aprovim nga kupola dhe nga muaja shtetit. Ne kemi parë edhe armatimin që është konfiskuar nga policia e Kosovës, ai nuk është armatim, edhe ekspertët e sigurisë e thonë këtë nuk është armatim i cili është i qasëshëm për civil apo për banda të vogla kriminale. Ai armatim vihet në funksion të këtyre bandave vetëm përmes shtetit. Pra është një operacion i mirë menduar, i aprovuar nga shteti, i mbështetur logjistikisht, financiarisht dhe sigurisht mbi gjitha politikisht. Në krye të terroristëve u vendos Milan Radojičić, krau i djathtë i Zvonko Veselinović. Ky fundit, siç është dokumentuar nga autoritetet e Kosovës, do të hynte gjithashtu me një grup tjetër në veri. Menjëherë, pasi grupi i parë të merrte suksesin e pretenduar. Njeriu që ka vendosur në funksion të plot bazat ushtarake dhe armatime me vlerë rreth 5 milion euro është padyshim ministri i mbrojtjes Miloš Vučević. Pra kemi të njëjtën lidhje të dokumentuar të paktën që prej vitit 2012 me piknisje qytetin e Novi Sadit dhe duhet shkuar më tej. Interesant është fakti se në këtë manastir në 24 shtator kur ndodhi gjarja, kanë qenë këtu edhe një grup pelegrinësh pikërisht nga Novi Sadi. Por a ishin ata thjesht të tillë apo pjesë e planit? Sipas autoriteteve të Kosovës, ka qenë rreth 40 numri i pelegrinëve të ardhur në këtë manastir nga Novi Sadi. Hetimet po përpiqen të zbulojnë nëse ata ndodheshin rastësisht në këtë vend ditën e sulmit apo ishin pjesë e aksionit. Fakt mbetet se mes armatimeve të shumta, forca speciale të policisë së Kosovës mundën të kapin më pas edhe 120 uniforma të papërdorura ushtarake. Një tregues ky se grupit do t'i bashkëngjiteshin edhe të tjerë. Unë nuk du t'i ndëlidhi nëse janë ata pelegrin pjesë e kësaj agjenture, po për mu që është e dyshim si kupola Novi Sadit dhe krimit, mu këta pelegrin kanë qenë bashkë pe Novi Sadit. Është një pikpyetje e madhe pse bashkë atë dit kanë qëlluar mrena manastirit Banskës pelegrinët nga Novi Sadit. Edhe më të errët e bën këtë histori, gjetja nga ana e policisë së Kosovës të disa pajisjeve me shkrime ruse, çka i ka bërë natyrshëm ekspertët të mendojnë për përfshirje në këtë ngjarje edhe të grupit mercenar Wagner. Sipas organeve përkatëse dhe ekspertëve të fushës, janë njësër të dhënash të cilat çojnë në këtë drejtim dhe që përfshijnë brenda klanit të Novi Sadit edhe shtytjen e lidhjet me Rusinë. Disa herë, mediat më të mëdha perëndimore e kanë ngritur këtë çështje. Madje edhe kryetari i Komitetit të Helsinkit për të drejtat e njerëzit në Serbi, Sonja Biserko, ka përmendur faktin se grupi Wagner dhe struktura të tjera po provokojnë konflikte në veri të Kosovës. Kemi parë edhe shenjat e grupit Wagner përgjatë gjithë aksioneve të këtyre banda kriminale, jo vetëm tash, por edhe në qershorin e këti viti. Lufta në Ukrajinë ka intensifikuar veprimin kriminal serb në veri të Kosovës, e ka inkurajuar aparatin shtetëror dhe këta lider politik që i ceka më herët që të organizojnë një sulm të tillë dhe të vazhdojnë të minojnë e të dështojnë, të përpiqen të dështojnë shtetin e Kosovës përmes mirëmbajtjes së këtyre bandave kriminale dhe elementeve paramilitare të cilat i kemi parë gjatë dhe pas sulmit në Bansk. Milan Radojičići disa herë është taku me shefin e zyrës ndërditëse ruse i cili është në Prishtinë në hotelin e tij në Kopavnik. Dhe rasti tjetër ku nesërmen pas që ndodhi në Banska, Vučići i pari cili shkoi të raportonte të ndonjë ambasador ka qenë Borçan Harçenko, ambasadori më i famshëm rus në Ballkan me qendër në Beograd. Kjo skem
paraqet në mënyrë të dokumentuar intensitetin e veprimtarisë përmes takimeve, qëndrimeve, aksioneve ekstreme në terren, përplasjeve, presionit në forma të ndryshme nga ana e Serbisë dhe elementëve të saj në Kosovë. E gjithë kjo veprimtari ka pasur një rritje ekstreme menjëherë pas 24 shkurtit 2022, kur nisi agresioni rus ndaj Ukrainës. Kemi parë që nga protestat, themi civile, apo protestat jo të armatosura para fillimit luftës në Ukrainë, pas luftës në Ukrainë ato janë bërë të armatosura më radikale, jo vetëm me vendosje barikada, por edhe me involvimin e këtyre grupeve, elementeve kriminale që Serbia i mirëmbohen përmes struktura paralele dhe pikrisht përmes këtyre figurave të klanit të Novi Sadi që po quhet. Në sulmin e ndodhur në fshatin Bajnsk, gjithçka ka qenë mirë organizuar. Pas betejës prej më se 14 orësh me njësinë speciale të policisë së Kosovës dhe humbjeve të pësuara, terroristët u tërhoqën përmes kufirit në Serbi. Burime theksojnë se spitali i qytetit të Novi Pazarit është bllokuar plotësisht, jo thjesht për të mjekuar të plagosurit, por për të mbajtur të gjithë të histori plotësisht të fshehtë. Ju e dini që shërbimet sekrete kanë në mundësit posedimit një fondeve të posaçme për çështje të sigurisë dhe të njëjtat fonde mund të jipën në forma të ndryshme pa dhënë llogari në institucionet e Serbisë apo edhe ndërkombëtare nën arsyen se janë klasifikuar si sekret apo tep sekret. Pavarësisht faktit se dy krerët në terren, Radojčić dhe Veselinović, janë biznesmen me përfitime të mëdha përmes tenderave publik në Serbi, por edhe trafiqeve të ndryshme. Ky është një operacion i përmasave të tilla, që kërkon edhe një mbështetje ekonomike nga struktura të veçanta shtetërore të Beogradit zyrtar. Disa javë pas ngjarjes, më saktësisht në 3 nëntor, dha dorëqen shefi i agjencisë serbe të zbulimit BIA, Aleksandr Vulin. Ai ishte renditur më herët në listën e zezë të Shteteve të Bashkuara, por largimi erdhi vetëm pas sulmit terrorist në fshatin Bajnsk. Ai akuzohej për lidhjet me trafikant armësh, por edhe me interesat ruse në rajon. I njohur për qëndrimet e tij radikale, Aleksandr Vulin, karrierën e tij politike ka ngritur në filles si një ndër njerëzit më të afër të Mira Markovic, bashkëshorte e Slobodan Milošević. Ai ka mbajtur pozicione të shumta, nga zyra për Kosovën në qeverinë e Serbisë, tek pozita ministri të mbrojtjes, ministri të brendshëm e së fundmi shefi i shërbimit të inteligjencës në Serbi, që njihet ndryshe si BIA. Vulin cilësohet jo thjesht si një anti-perëndimor i përbetuar, por edhe si njëri shumë i afërt i Vladimir Putin. Të gjitha të dhënat e vendosin me një rol shumë të rëndësishëm në klanin e Novi Sadit. Absolutisht, Vulini u emru si shef i shërbimit sekret sërb, BIA, me miratimin e Rus. Ai njihet që është njëri shumë i afërt i Rusve. E kemi rastin para disa muajsh, ku Rusia është e izoluar nga gjithë bota perëndimore, Vulini së bashku me Ivica Dačićin, partnerin kryesor të Vučićit në qeveri, shkuan në vizitë atje. Dhe Vulini normalisht që ka ditë se shërbimi sekret sërb është e pamundshme mos të kenë marrëdhënie me këta dy të famshmit, Zvonko Veselinović dhe Mila Radojčić. Aparati shtetëror sërb është mjafti sofistikuar.
Ky është rrjeti përmes të cilit ka funksionuar gjithçka. Dhe nuk përfundon këtu. A kemi të dhëna të tjera për botën e nëndeshme që fshihet pas këtij sulmi? Pjesë e këtij rrjeti janë mjaft figura të tjera, nga biznesmen, drejtues të lartë të policisë së ushtrisë, politikan qendror e lokal në Serbi. Emrat e tyre janë renditur në vazhdimsi edhe nga media të caktuara serbe, ku qartësohet lidhja e dendur në funksion të trafiqeve, biznesit, korrupsionit dhe sigurisht mbështetja ndaj grupeve ekstreme që veprojnë në veri të Kosovës. Sipas të dhënave, degëzimet e klanit të Novi Sadit shtrihen edhe në Bosnjë, Maltësi, madje edhe Maqedoni. Gjithkund, misioni i tyre është destabiliteti dhe krijimi i kushteve të nevojshme për të mbështetur figura të ndryshme pranë tyre. Sulmin në bazë përmes klanit të Novi Sadit nuk është asgjë më shumë se sa një zinxhir i ngushtë i lidhjes shtet krim, shtet nën tokë, dhe po ashtu i një shpërfaqje të një fakti që në Serbi nuk udhëheq krimi dhe nën toka, por Serbia e ka politikë shtetërore krimin dhe nën tokën. I gjithë aparati shtetëror, ushtarak, politik dhe inteligjencës vjet në shërbim të mirëmbajtjes së këtyre klaneve. Në vazhdimsi, gjatë një dekade shpërblimesh, është krijuar një rrjet i fuqishëm, që pa dyshim është përkthyer edhe në një fuqi të pamadhe, të jashtëzakonshme me një formë financiare. Bizneset e ndryshme të cilat i kanë zhvilluar në Kosovë dhe në Serbi, ku tenderat kryesorë në veri të Kosovës, fatkeqësisht edhe nga Bashkimi Evropian, të cilat janë marrë firmat e Milan Radojčićit, shumë rrugë, autostrada të cilat punohen në Serbi, janë në krye me zvonkëve Milan Radojčićit. Besohet që udhëheqin shumicën e kazinove në pjesën e ballkanike, pa ashtu mirën edhe me posedim dhe shpërndarje të lëndëve narkotike, pa ashtu këto grupe kanë mbrenda këtij klani ka edhe biznese të fuqishme të cilët marrin punë të majme në apo tendere të majme nga Beogradi zyrtar. Milan Radojčić e kontrollon çdo jetë të qytetarit serb në Kosovë. Ai vendos ku ti punsoj, ku ti vendos në pozitat e larta, kush të hyjë në politikë dhe kush të dalë prej saj. Ata e kanë eliminuar çdo faktor opozitar serb në Kosovë. Siç është dokumentuar jo pak herë, klanet të tilla në Serbi kanë lidhje me shërbimet sekrete, kontrollohen dhe përdoren dhunshëm në raste të posaçme. Përmes tyre krijohen grupe paramilitare, siç ishin Tigrat e Arkanit, klane si ai i Zemunit, grupe si ato të fshehura pas tifozve të Partizanit të Beogradit. Të gjitha kanë patur lidhjet e tyre me shërbimet sekrete dhe të gjithë janë përfshirë si ç'është faktuar në krime të shumta me shtytje ekstreme nacionaliste. Shërbimi i maherëshëm gjatë komunizmit, kur ka qenë UDB-ja dhe tani BIA, ata çdo herë kanë përdorë këto struktura kriminale. Maherët e bisedum që vitet 90-a ka qenë edhe klani i Arkanit, maherët ka pas edhe grupe kriminale tjera. Juve ju kujtohet, për shembull rasti në i njëti i ngjajshëm ka qenë rasti në Vukovar, para fillimit do të thotë shpërthimit të luftës, ku kanë inskenuar një incident dërëtnik, atëherë këto pikrisht të bandat paramilitare të Arkanit aso kohe që të fillohet një luft më e madhe pastaj ndërëtnike. Njëjtë kemi parë edhe në vitin 1998 me rastin Panda. Në vjeshtën e vitit 1991, në periudhën e luftës kroato-serbe, një gazetar italiane, duke përdorur si burim Arkanin, pretendoi se kishte parë 10 fëmijë serb të masakruar nga ushtria kroate në afërsi të Vukovarit. Ajo nuk paraqiti asnjë fotografi, asnjë filmim, madje edhe bashkëpunëtori i saj më i afërt, fotografi Goran Mikic, përgënjeshtroi të kishte parë skena të tilla. Gazetarja e përdorur dukshëm nga propaganda serbe
përfundoi dëshmitare e vetme kësaj ngjarje të pretenduar, e cila u hodh poshtë nga të gjitha mediat e mëdha ndërkombëtare. Në fakt e gjithë kjo histori, siç u vërtetua më pas, u sajua nga Beogradi dhe u servir në këtë formë për të justifikuar masakrat e frikshme të ushtrisë serbe në qytetin e Vukovarit ndaj civilve të pambrojtur kroat. Thuaj se i njëjtë ishte forma që u përdor në dhjetorin e vitit 1998 në qytetin e Pejës, ku për vrasjen e 6 rinjve serb u akuzuan shqiptarët. Në fakt gjithçka dëshmonte të kundërtën, dhe siç u qartësua kohë më pas, shqiptarët nuk kishin asnjë lidhje. Pas rastit Panda, siç u njoh gjerësisht, qëndronin grupet paramilitare serbe, të udhëquara nga shërbimet sekrete të kohës, të cilat inskenuan ngjarjen për të paraqitur shqiptarët si terrorist. I njëjti projekt u përgatit edhe për Banskën, e cila do të paraqitej si një kryengritje e banorëve të zonës, çka do të justifikonte, ashtu siç në rastin e Rusisë në Krime dhe Donbas, hyrjen e trupave serbe. Puna që strukturat përkatëse serbe nuk mund ta kryenin dot zyrtarisht, ju besuan nën tokës, grupeve paramilitare. Grupe të tilla marrin të gjithë mbështetjen e nevojshme nga autoritetet serbe. Tendera publik favorizohen në bizneset e tyre në Serbi, janë të paprekshëm në aktivitetin e tyre kriminal. Në këmbim, duhet të kryejn ato punë të pista, të fshehta, të cilat i kërkohen nga pushteti me cilin janë të lidhur deri në rangjet më të larta. U the këto janë të dhëna të identifikuara, të saktësuara, të botuara, të ngritura në disa prej medjave më të mëdha botërore. Të njëjtin rol që kanë pasur më parë organizatat të tjera, e ka marrë tashmë klani i fuqishëm i Novi Sadit, i cili sipas autoriteteve të Kosovës qëndron edhe pas sulmit në Banjsk. Pra, skema tashmë është fare e qartë. Le të bëjmë një përmbledhje. Në terren, kreu i grupit ishte Milan Radojičić, politikan, biznesmen i fuqishëm dhe figura që ka drejtuar në vazhdimsi aksionet ekstreme në veri të Kosovës. Njeriu i tij më i afërt, që e ka fuqizuar dhe përzgjedhur, duke i krijuar lidhje me politikanë të lartë në Beograd, është Zvonko Veselinović. Ky i fundit, si drejtuesi nën tokës, mund të konsiderohet hallkalisë mes politikës dhe grupeve ekstreme. Përmes lidhjes së tij të dokumentuar edhe nga mediat serbe me Andrej Vučić, është mbështetur ngjitja në pushtet e Miloš Vučević, ish kryetari i komunës së Novi Sadit dhe sot ministër i mbrojtjes së Serbisë. Po kaq i informuar, siç kanë treguar të dhënat, ka qenë për çdo organizim i shefi i inteligjencës serbe Aleksandar Vulin, që u dërhoq pak ditë më parë. Në krye qëndron padyshim njeriu pa cilin nuk mund të realizoj asnjë vendimarrje e rëndësishme, e aq më pak të stërvite në baza ushtarake, të armatosen dhe të hidhen në Kosovë grupe terroristësh. Në krye qëndron Aleksandar Vučić, i cili në mënyrë të vazhdueshme, qoftë nga politikanë serb, por edhe nga media në Serbi, siç është rrjeti për raportim të krimit dhe korrupsionit, KRIK, është vendosur në qendër të akuzave për lidhjet e tij me botën e krimit. Ka një rrezik permanent, Marin, sepse Serbia si shtet nuk ka hequr dorë nga Kosova. Nuk kemi indikacione që leadershipi politik dhe ushtarak në Serbi ka hequr dorë nga ideja për hegemoni rajonale këtu. Bile ajo po intensifikohet dhe tani më Aleksandar Vučići po i thotë edhe hapur ideet e tij për të ndërhyrë në Kosovë, në Bosnjë dhe në Malzi. Prandaj, unë mendoj që Serbia duhet, si që thashë njerë, të vjetë para aktit të kryer, para një vendime që do duhet të amarë, sidomos tani pas zgjedhjeve që i kanë në dhjetor,
që përfundimisht të ndëshkohen për veprimet e tyre të vazhdueshme, destruktive, destabilizuese, kërcnuese që bëjnë në rajon, jo vetëm e Kosovën. Dhe nëse nuk izolohet Serbia si një forcë e tillë destabilizuese, atëherë do të mund të inkurajohet edhe më tepër që të vazhdojë me veprimet e tilla. Sulmi i Banjskës pohetohet nga organet përkatëse për të nxjerrë në dritë të dhëna të tjera të mbetura në hije. Por sipas Prishtinës zyrtare, pjesëtarë të grupit terrorist të tërhequr në Serbi po qëndrojnë ende në afërsi të zonës kufitare me Kosovën. Gjithashtu, pohetohet roli një sër personazheve të tjerë bashkëpunëtor që pritej të aktivizoheshin pas sulmit. Gjëra tashmë janë shumë më të qarta, por asgjë nuk ka përfunduar, sako Beogradi zyrtar jo vetëm nuk e ka dënuar sulmin terrorist, por nuk ka vendosur para përgjegjësisë penale asnjë prej pjesëtarëve të grupit. Banjska vijon të mbetet në mbikëqyrjen e rrept të policisë së Kosovës, por shumë të panjohura mbeten ende të mbyllura pas portave të shtëpive të këtij fshati. Këto lidhje janë tashmë të qarta dhe të faktuara. Dhe që kjo histori të marrë fund, duhen vënë para përgjegjësisë krerët e vërtet, ata që luajnë fijet e grupeve të tilla, drejtuesit e tyre. Kjo është mënyra e vetme që të bëhet drejtësi. Asnjë tjetër. Për Gjumë Shqiptare nga Banjska, Marin Mema.